بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على خير خلق الله الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimet i dedikohen Allahut, kryusit gjithësis. Salavatet qofshin mbi profetin Muhammed, familjen, shokët e tij dhe të gjithë njerëzit e ndershëm dhe devotshëm që e pasojnë udhën e tij me mirësi deri në ditën e gjykimit. Me të arritur profeti Muhammed alayhi salatu wassalam në Medinë e kuptoi se diçka duhet ndryshuar. Dhe gjëja e parë që duhet ndryshuar është të ndryshojë shoqërinë. Sepse të gjithë frytet e jetës, tek pasardhësit dhe tek pasuesit do të jetë ndryshimi i rrjedhës së modelit shoqëror që ato kanë jetuar. E kjo do të fillonte së pari duke filluar ndryshimin e shoqërisë, duke ndërtuar xhamin e tij. Kështu që ai pasi përcaktoi tokën ku do të ishte xhamia e tij, një tokë e cila ishte një varresë e vjetër prej varreve të jo besimtarëve, e cila i përkiste fisit Benu Nexhar, dhe profeti Muhammed alayhi salatu wassalam urdhëroi që të blihet prej tyre. E ata e dhuruan tokën, kështu që e pastrojnë nga varret e i hoqi ata nga aty duke i varrosur diku tjetër. Më pas e pastrojnë nga ato hurma arabe të cilat ishin të rënuara dhe të shkatruara, duke e bërë të gatshme vendin për qen xhamia me cilën sot njihet edhe xhamia e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, xhamia me emrin e vet profetit Muhammed. Xhamia nuk do të ishte mjet i cili i mblidhte njerëzit vetëm për të falë namazet, për të lutur në ta, por ajo do të luante një rol të madh në edukimin e shoqërisë. Aty do të ishte universitet me cilën mësoheshin njerëzit dhe edukoheshin se si ata do të merrnin mësimet për të përparuar në gjitha fushat e jetës. Së dyti, xhamia do të ishte vendi ku priten delegacionet apo njerëzit e rëndësishëm. Gjithashtu xhamia ka dhe një rol tjetër, i cili i bënte që njerëzit duke u takuar dhe duke u parë, ata njiheshin me njëri tjetrin, pyesnin për njëri tjetrin, saqë vetë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, ku nuk e shikonte ndonjërin dhe e shikonte që ka munguar, pyeste për ta, ku është, ku ndodhet. Pas ndërtimit të xhamisë, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, madje direkt me fillimin e ndërtimit xhamisë, me ndërtim të cilin vetë profeti Muhammed alayhi salatu wasallam mori pjesë duke i mbajtur me duart e tij të nderuara çepiqët me cilët u ndërtua xhamia. Xhamia fillimisht kur u ndërtua e kishte drejtimin e kiblës nga xhamia Aksa. E lusim Allahun që ta rikthejë atë në duart e muslimanëve, sepse ajo sot është në duart e zullumqarve, në duart e pushtuese. Xhamia me cilën e ndërtuan fillimisht ato mbuluan vetëm pjesën e cila më vonë do të ishte pjesa e fundit e xhamis, duke mbuluar atë me degat e palmave apo të hurmave arabe, dhe si për saj do të vendosnin balt, duke e bërë që të ishte vetëm pjesa e parë e xhamis. Por më vonë, kur ndryshoi drejtimi i kiblës, kur ajo do të merrte urdhër që të drejtoheshin muslimanët në namaz në drejtimin e Mekës, atëherë do të bënin që tre safat e para të xhamisë të mbuloheshin në anën tjetër që ishte në drejtimin e Mekës, dhe pjesa e fundit, ndërsa në mes, ashtu siç është edhe sot, pjesa e boshëllokut në mesin e xhamisë së profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. Me fillimin e ndërtimit të xhamis, profeti Muhammed alayhi salatu wassalam e kuptoi që edhe një çështje tjetër, tepër e rëndësishme në ndërtimin e një shoqërie të fortë e të shëndosh, është edhe vllazërimi mes banorëve të Medinës ndër vete, por gjithashtu dhe vllazërimi mes banorëve të cilët erdhën nga Mekka në Medinë, që ishin emigrant, muhaxhir, dhe banorëve ensar të Medinës, ata që i pritën këto emigrant, këto muhaxhir që udhëtuan dhe emigruan vetëm për hatrin e Allahut. Ky bashkim dhe ky vëllazërim
kishte si qëllim dashurinë dhe lidhjet e forta, duke larguar çdo ndjenjë të mëparshmen e cila kishte ndjenjë armiqësie përpara Islamit. E kjo e bëri që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të forconte radhët e muslimanëve, duke bërë që dashuria të jetë mes tyre për hatër të Zotit, edhe urrejtja të jetë për hatër të Zotit, kështu që thot Abdullah ibn Selam i transmeton se kur ka ardhur profeti Muhammed alaihi salatu wasalam që i vëllazëroi muslimanët me njëri tjetrin, zhduku plagët e vjetra të hasmërisë që ekzistonin tek arabët. Dhe jo vetëm kaq, por ai filloi të përdorte shprehjet duke thënë që muslimani është vëllai i muslimanit. Muslimani nuk e vret muslimanin, muslimani nuk e keq trajton muslimanin. E kështu, duke përdorur profeti Muhammed alayhi salatu wasalam këto thonje, të cilat i vëllazëronin për ta ngritur nivelin e shoqërisë dhe të vëllazërisë tek ta. Por jo vetëm kaq, por profeti Muhammed alayhi salatu wasalam nuk qëndroi vetëm që të kishte marrëveshje mes besimtarëve ndërmjet tyre, por ai bëri që të kishte edhe një marrëveshje tjetër, e cila të ishte mes besimtarëve dhe hebrejve që jetonin në Medinë, mes besimtarëve dhe banorëve të tjerë të cilët ishin akoma në fenë të parëve të tyre në Medinë, duke vendosur kështu rregulla për një ligj të ri, për një jetesë të re. Ligje dhe rregulla të cilat i vendosi profeti Muhammed alayhi salatu wasalam i dhan formën dhe trajtën e një shteti ku tashmë Medina ishte kryeqyteti i muslimanëve dhe nuk do të njihej më me emrin Yathrib, por do të njihej me emrin Medine, Medinet ar-Rasul, qyteti i profetit Muhammed, që këtu filloi ndryshimi duke i dhënë trajtën jo më një emri të çfarëdoshëm, por duke i dhënë trajtën e ndryshimit të shoqërisë që tek emri qytetit. E kështu me radhë në trajtat e marrëveshjes që ai bëri me muslimanët dhe me jo muslimanët. Marrëveshja që ishte mes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe hebrejve ishte e tillë që ata kishin të drejtën e adhurimit dhe lirinë e tyre të drejtën për të adhuruar Zotin sipas librave dhe besimit që ato kishin, duke zbatuar me përpikmëri urdhrat e Teuratit, po ashtu dhe muslimanët kishin të drejtë të zbatonin urdhrat e Kuranit, secili prej secilës pal do të ndjekte udhën e tij pa cënuar njëri tjetrin. Do të ishin së bashku. Në marrëveshje u shkruajt se së bashku do ta ndihmonin atë njerëz që i bëi padrejti dhe do ta luftonin zullumqarin. Gjithashtu në marrëveshje ishte shkruar se çdo armik i cili do të synonte për të shkatëruar rendin jetik të Medinës, do të bashkëpunonin së bashku për ta mbrojtur qytetin e Medinës. Gjithashtu ishte shkruar në marrëveshje se nuk do të cënohet as pasuria dhe as feja, dhe as gjë tjetër për secilën pal. Gjithashtu në marrëveshje ishin shkruar në mënyrë të detajuar çështjet të cilat kishin të bënin për një harmoni, për një jetesë të qetë e të begat, për të jetuar të lirë një jetë të ndershme mes gjitha palëve që do të jetonin në Medinë. E kjo i dha që me të vërtet Medina të kthehet në epiqendër të vëmendjes të kundërshtarëve të tjerë prej Qurayshve dhe fisëve të tjerë arabe, të cilët e panë që Islami po lulzon në saj të drejtësisë që ajo kishte jo vetëm brenda vetës saj, por dhe me religjionet dhe fete tjera, drejtësi të cilën nuk do ta gjesh askund.